Patrisi mungon në ditëlindjen e të birit, Tuna i bën dedikimin prekës. Tian ka festuar ditëlindjen dhe mami Tuna i ka bërë një super urim. Ajo ndau disa foto nga momenti i festës së 4 vjetorit të djalit të saj. 4 vite, jetë, shpresë, dashuri dhe lumturi, pafundësisht gëzime, duke parë çdo mëngjes buzëqeshjen tënde, duke ndjerë çdo mëngjes përqafimet më të ngrohta, më të sinqerta të marrë ndonjëherë. Gëzuar ditëlindjen dashuria ime e parë, ka shkruar Tuna. Ajo që ra në sy gjatë festës ishte mungesa e Patrisit. Ai i ka bërë të birit një urim në rrjetet sociale dhe me sa kuptojmë, marrëdhëniet mes tij dhe Tunës mbeten të acaruara, saqë ka vendosur të mos festojë së bashku as për hir të djalit.